Janë gati për ta shkruar historinë. Me këtë vetbesim, skuadra Ballkanit do të futet në fush në ndeshjen kthyese ndaj Shkupit, të cilën e mposhtin në takimin e parë. Se mund të arrijet kualifikimi historik në grupet e Conference League, po beson edhe treneri i ekipit të Suarekës, Ilir Daja. Të dy ekipet janë pothuajse të barabarta, kemi një avantazh lehtë sepse startojmë ndeshjen si fitues në 90 minutën e parë dhe startojmë edhe përpara publikut ton, që mendoj që do na mbështesin, ndërsa duhet të djersisim maksimalisht si në ndeshjen që kemi bërë në Shkup, në qoftë se duam që ëndrat të shtyjmë përpara. Teksa futbollisti me përvoj Bajram Jashanica foli për disponimin në skuadër. Besoj që kemi përgatitur ndeshjen shumë mirë, sa kemi pas mundësi, se nga që luajtëm edhe me Drenicën ndeshjen, besoj që jemi përgatitur maksimalisht dhe nesër do japim atomin e fundit deri sa të luftojmë atë edhe 100% që të arrijmë deri në grupet. Ballkani të Entën do të zhvilloj sfidën e dytë përballë Shkupit në Fadil Vokri në kuadrë të ndeshës së play-offit në Conference League. Në rast të fitores, atëherë skuadra kosovare për herë të parë do të kaloj në fazën e grupeve të kësaj gare.